Përkundër kritikave të opozitës, Asambleja Komunale e Pejës ka miratuar me shumicë votash buxhetin final për vitet 2017-2019. Shefi i grupit të asamblejësve të AAK-s, Blerim Nikçi, tha se ky buxhet nuk përmbush nevojat e qytetarëve të komunës. Ai theksoi po ashtu se me këtë buxhet kryetari Gazmend Muaxheri nuk do të arriti realizoj premtimet e dhëna gjatë fushatës zgjedhore. Kjo po vazhdojnë me bejet qeverisë konsumuse, e konsumit, ku parat shpërzohen për baka, me ditje, dreka, darka, karburant të butime, dhe asnjëra nga këto nuk besoj që e përmërështon drejt për drejt dhe më dhëmë jetën e qytetarëve dhe ka me ndikune që vetë qyteti jonë të dërbitohet të shpëtimi ekonomikë. Blerim Nikçi po ashtu tha se mos përfshirja në këtë buxhet e projektit për ndërtimin e qendrës së skijimit Borea është dëshmi që ky projekt nuk do të realizohet. Por këtyre kritikave u është përgjigjur i pari i PE-s. Gazmend Muaxheri tha fillimisht se janë tejkaluar shumica e premtimeve që i ka dhënë gjatë fushatës. Sa i të përket projektit Borea, për cilin zoti Blerim u brengos shumë që s'ka planifikum vitin e arshe mas një cent, unë pëtëm që projekti Borea kryet kësi vjetë dhe nuk ka nevoj me pas planifikim vitin arshe. Në dojë, unë jam qasë i sigur që vitin arshe nuk ka nevoj me planifiku, ne kryim për gjitha procedurat këtë vjetë. Ndërsa asamblejset të opozitës thanë se hartimi i këti bugjeti është bërë me militant partijak e jo me qytetar të komunës së PE-s. Kritika për bugjetin pati edhe asamblejisti partnerit të koalicionit. Asamblejisti Besim Qelaj nga radhët e PDK-s tha se në planifikimin e buxhetit për dy vitet e ardhshme nuk figuron fare që do ndërtohet shkolla fillore në lagjin 7 shtatori. Përkundër premtimeve, ai tha se një gjë e tillë nuk është e mundur të realizohet në dy vitet e ardhshme. E tash, shqiptimi janë kërësor, s'ka shkolla fillore 7 shtatori, s'ka për fatë, është përmëtu për e këllimin, që temë këllare, është punë në punë të media, para media, është në tu, unë e mbu ka unë të tek dhe nësot. Ja, në të tesën nuk e shoh që këto, në një shtatë më edhe nuk e shoh që ka më dhe tu shkolla, fillore, gjaqe në shkolla së atuarit. Për planifikimin e bugjetit, vrejtje patën edhe përfaqësuesit e komuniteteve në asamblejë.